nëse dëshirojmë që shoqëria ynë të jetë e shëndosh, nuk ka tjetër mundësi, sepse shoqëria përbëhet prej familjeve, nuk ka tjetër mundësi që shoqëria të jetë e shëndosh nëse familjet nuk janë të shëndosha. Ajo qelula fillestare, bazë, bazike e shoqërisë është familje. Pra, që të jetë familja shëndosh, duhet fillimisht të dy bashkëshortit të jenë të shëndosh. E këtu po na këshillon i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Pra, me një vizion shumë të lartë, me një largpamësi madhështore, po na këshillon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith. Saqë shumë dietar thonë se edhe ky hadith hyn në atë kategori ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam inma bu'ithu bi jawami'il kalim. Me të vërtetë jam i dërguar me fjalë përmbledhëse. Me pak fjalë, shumë sqaron, shumë tregon, shumë këshilla madhështore në jep. Pra, me një fjali të shkurtër, po na thotë Muhamedi a.s. Po na tregon se një femër e marton, ose një femër martohet për shkak të pasurisë saj, për shkak të prejardhes fisnike të saj, ose për shkak të bukurisë saj, ose për shkak të fesë saj. E neve çka po na këshillon? Jepni përparësi ose kyçyrë ndihmoje veten me atë e cila është fetare, sepse do të kesh bereqet. Kjo asnjësi nuk nënkupton që mos me qenë e bukur, që mos me qenë me prejardhje fisnike, që mos me qenë e pasur. Mirë po, cili do element qoftë prej këtyre katër komponi elementeve. Nëse nuk e ka këtë katërtën, këto trijat, atër nuk i me apo hajrin aty në trijave. Edhe nëse në se bashku trijat, por edhe nëse e ka vetëm njerën prej këtyre trijave. Qka nën kupton? Nëse qëllim kryesor edhe final e ka një djalosh i ri, një i ri, të martuat me një vajzë të bukur, por nuk e këqyrë a është fetare a nuk është fetare. Atër ajo bukuri është kalimtare, do të kalon një ku, do t'i humbë bukuria asaj, ose ashtu do të ketë ndjenja psikike, edhe nëse është e bukur, në sy të ti do t'jetë e shëmtuar. Ose nëse një djal i ri do në të martohet me një vajzë të pasur, edhe nuk e këqyrë fen e saj. Atëherë, ajo nëse është më e pasur, se djali, gjithmonë ka me komandu, gjithmonë ka me dirigju, gjithmonë ka me qenë fjale fundit e saj në atë familje. Edhe këtë do të ndinë poshtërsi, edhe do të nënqmohët. Gjithashtu që ka vlinë edhe nëse, kërkon unë të martum për i finon familjes, të jetë ajo fisnike, ndërsa nuk janë në nivel të njëjtë, nëse ka vetëm këtë qëllim, por kjo nuk e ka atë komponentën e katërt, atër vetëm shërin ka me apo. Por, nëse është fetare edhe është fisnike, feja e saj, edukata fetare e saj, nuk lenë që me fis të saj të hymë për mbi burin e saj. Nëse është e pasur, por është edhe fetare, ka edukat fetare, ka moral fetar, atër, kjo fej e saj, kjo devotshmëri e saj, e cila buron nga feja e saj, nuk e len që ti hymbë mbi kokë, edhe që ta maltreton, edhe që ta ofendon e përtërson burën e saj me pasurinë e saj. Gjithashtu, edhe e din se nëse është e bukur, atë bukuri e ka për burin e saj, sepse kështu po emson feja e saj. E këtë atë bukuri nuk e ka për mashkuj tjerë. Pra, çdo komponent, për këtyre tri komponenteve të para, nëse nuk përcillet, edhe nëse nuk shoqërohet me këtë komponentën e katërt, atër burri, nëse e ka pas atë qëllim, do të ashe shërin e saj, edhe nuk do të ketë rahati shpirtrore, nuk do të ketë qetësi, qka është më e keqe, nuk do të, ose vështirë, do të vazhdon ajo jetë bashkëshortore e këtyre dy qifteve.